Gani Geci nuk ka lidhje me lëvizjen popullore të Kosovës. Po ne kemi qenë shok realisht. Mbrana asaj organizate, domethënë, kemi vepruar në mënyrat e fshehta. Kosova nuk shlirohet me takime. Ma herët të përmend lëvizjen popullore të Kosovës, po flasim për vitet 90 akoma. Dhe ndërkohë në intervista aty që kom shumë me dëgju, ju thoni që keni qenë edhe pjesë e lidhjeve demokratike të Kosovës në njëjtën kohë. Si është mundur në njëjtën kohë të funksiononi apo ishte për çështje armatimi apo për çfarë? Në njëjtën kohë ti je pjesë e LDK-s dhe në njëjtën kohë të bashkëpunosh do të jesh pjesë e LPK-s. Ne po besoj që edhe ata që janë në moshën tonë, sepse kjo gjenerata e re ka probleme kuptuar, po e vërteta që ne, domthonë, mbrana asaj organizate, domthonë, kemi vepru në mënyrat e fshehta. Përzo, kur ka marrë takim Lidhja Demokratike, përzo, më më kujtohet në një rast, jo një rast, për shumë raste, domthonë, kemi shkru afishe që Kosova nuk shlirohet me takime dhe me mbledhje të Lidhjes Demokratike, po kemi kërku që në për ato afishe, kemi kërku që të mobilizohet populli dhe ne kemi menu në atë kohë që duhet mja këtë pushën shkaftë. Të rrugë s'ka. Ta bëj një parantez, kom pasë studio dhe Gani Geci dhe keni qenë edhe diku një studio tjetër bashkërisht. Ju keni njëtën kohë i ka qenë në Lidhjen Demokratike të Kosovës, për njëtën kohë edhe ka përgatitur kësi afishe, me gjithashtu nuk është kohë që pastaj asë gjatë luftë, dhe më thonë me atë orientimin që e ka pas, për cilët është dhe mirë njësë për ma vonë ndaj jush. Po, unë më nëjë që Gani Geci nuk ka lidhje me levizjen popullore të Kosovës. A i ka qenë vetëm antari i LDK-s. Po ne kemi qenë shok, realisht, ne kemi qenë shok pej protestave dhe demonstratave në komunën e Skënderajt, po jo vetëm në komunën e Skënderajt. Prandaj, dallimi jonë është politik, domthonë është i hershëm, nuk është që ka ndodhë, domthonë, veç në luftë. Domthonë, shumë para lufte, domthonë, mendimet tona ka qenë të ndryshme, po kemi qenë shok. Shok, konstant shok, në shoqëri, po konstant edhe në orientimin politik.